Hajde se jera me të po, pak se. Oh, hajde kalem. Po, ku kjo është, Gjermanisë, Ah, a je ti? Mirë se erdhe, urime, urime, urime. Hajde, urime për hajr, për hajr. Hajde për hajr, urime, Urime, gëzuar për hajr. urime. Shako. Ti je martu, apo? A i martu? Vonë pas ka dalë gjumi. E shkova, eci. E treta miri. Po më kishin veja në nosh, po e Po heka. të lojnë që shto, a? E nëshova, E pse kështu? edhe po më vjen nati pak më vjen keq për miri se ti e din. Ha. O livdu, e gjeta një të mirë miri, e t'jesh me Ha. qysh të kom thonë. Ha? Se era pi jashtë dhe se bej pa dhe teze, ta kana gjetë kalemnjoj, ke bo dhe vjete, se bepi mirë e vërtet, kur dola më po, me ri, shko, hesh me së dush. U po lej ke si moc. Ta merr ke menja, kjo është e marajsh me dej pikë funit. Po edhe? Ma mushi menen, na em, edhe ata thanë krejt, e bona një dosëm të vogël, najse s'kom thirë, tash s'po gëzaj me hot mo, se jetë hatri. Se s'po thirrin tash, edhe që s'ka thirrë për gjallë. Ke na, ke mujtë me na ftu. Vëllaj s'kum ftu, sa s'ti s'um ke ftu për platorin. Edhe, e mora, se martesa por, e treta po, thash qillova na em, a pedin? Ha. E dojsha shumë, e investova, i bleta kere tanat mirat. O, mirë po. Edhe më thash valloj, me që to ka me qu mirë. Dhezi që kjo. Dhezi. Ha. Dula iPhone 14, tha ish dole, pas me që ish dole. Ha. Tha ma blej një iPhone, thash valloj ta blej, se kisha ka pak pare, po punoj në Baustelle në Gjermani, ja blejta telefonin, për marak, thash mëre zot shyqyr. Thash ta blej edhe një për veti, tha jo merre temin, e kish pas Samsung pak më të vjetër, po unë jam punoj me nxemje ka pak këtu në Kosovë, Po? e mora telefonin e sajna. Ha. Kalojsha mirë për marak, punojsha në Baustelle, met veç të gruja, kur të punon njeri, kur ti ma met të gruja, bes të di qysh hec dita në Baustelle, qeno. Edhe, tu e ngjit, hina me hotel e mora godita me ngjit nxemjet, edhe thash ati lidh marrë se pa fol me gru, s'në rrisa dy herë në ditë. Po? Tash ti e martu më ti fol rrallë heq ka i muj, po unë dy herë në ditë folsha. Po? Thash lidh ma në wireless të foli. Ma mura i hotelit, tha jo ka ka lidh, ha vetë. Ha. Ha. Hajt, shkova në hotel tjetër, Apet zemin. apet, mu lidh vetë. Ha. Mërë Maroki, thash vetë me veti me të lidh vetë telefoni. Ku hinsha në për hotela, na i mu lidh ke. Ha. Tu kujtu, thash vallahi. Këshore, unë si më kom folë kështu veç, ko gjo inteligent im kom. I po, a? E kam një Golf dysh, A që aty ta rroku, a? Sargjan Golf dysh e heq miri. T'ja kom qitë një 30 euro, rrap. Po? Thash aty në punëtore pritnëm, telefonin në gjep, trap. Edhe veç unë asha para hotele në parking, tang, veç u lidh këtë telefonin. Ting, trrng. Pa pas vërt heq. Krejt Kosovën ja kom therë, në për këtë hotelet, dhe po pak hotele kujtë ti. A mu zhvilla. Ha. Veç e nasha Golf dyshin, tang, veç u lidh këtë dang, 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 a, dita s'kam ka gjithë. Se Trak dite? telefonin, i lash punëtor të shtëpia. Shkova për ma bje gruja qaj, tha, që, zemrëm, the kene, me të po zemrë, që gash më bëj ke, po prejta, kejtu prejta. Ha. Shka je mërzitshëm, thash, jo kur gjonë, thash, do me të vetë diçka, tha, he, thash, Allah ile, a më ka të zë drejt, thash, pu, tha, pu. Thash, shka ke punu ma herët, tha, kur gjonë. Tha, pse pun vete, thash, ja, ja, kur gjonë, tha, jo ka të zëmë, thash, mos ke punu bre në recepcionin e për hotele? Tha, jo, vallaj. Pse, qysh tek, thash, vallaj, ku im shku që këtë telefon, jo, thash, pa pas vërt më ka lidhë. Po lidhet. Ja po, ja jo, ja po, ja jo. U rrëvozova në em, thash, në Golf dysh, teshat e t'ja qova vllaznive. E në Mas. Po, vallaj. Tani një kaj shi, kjo punojnë katon ton, tash gratë po dalin po fshin në për shpia, po dën? E më lëtën. Emra që ka që, a, ka leme që janë katënartë. Se në shove gruna s'dula ashtu e kështu e kështu, tha, lebe se s'po më intereso. Allah ile ka zëm, thash, vallaj ile po të ka zëm. Thash, qështu ja ka morë telefonin, në për këtë hotele, thash, më ka lidhë. Ti hini tuta, se dhe ai gjeloz. Ha. Ha, thash, merë, thash, duke gjosë më provu, thash, hajda petone. A shku ja ka marrë telefonin grus, tak, Ha. ati jo në hotele mi u lidh. Po? Po edhe për shtëpia private. Jo. Tang, ting, tang, ting, i bëjte. Kjo është nxore e vërtet, burr. Kush nuk zën, është burr në ta provon. Edhe të miri, Që guxon. si guxon, ama telefonin e imit merrja, hyp në Golf dysh, ja qet 20 euro se s'kam pare, edhe të shetiti, vi ban ding dang, ding dang, ding dang. Jo, në Golf dysh nuk hyp, tash hyp një 5, 6, çfarë e ki marrë? Gjashtë, gjashtë. Ah, Për hajr. Për haj pak, që thojnë të na thojnë për haj pak. Edhe tashti e kom gjetë një mësit Shqipnis, të këqyrëm që kja idejnë në mbëdhejst. A një mësit. O, do me shku na e me marrë Shqipni, për shkojnë për morin dë, pa pikë shkolle, bre. Pej magarit në shtëpia, ku ishin ato qerë, hajde, Ha. hajde mësit. Ha. Mirë si jeni. Mbrëma, mbrëma. Qysh je? A jeni? Mirë si Që na jeni. im kjo është? Urno. E ku mor me porosi që dhe Naimin ku ka? Dëshmitar. Në Shkodër, a ku janë dikun do kodrat moje që punojnë do femna me magar? Kam dëgjuar që janë diku në malësitë e mëdha të thella andej. Po, Që ku e ki urdhëro? dërzan që e mihrin? Po, Që tri martesa po dështoj. po. Të lutna. Së dush ki pare më sitni, që ku e ki dërzanin me ma gjetë një femën që ja zonë të moshklit s'ka një. Veç të magarit. I, a, drunë shpi. Sitnis. Edhe së dush ki vetë gjoma, ata mërmenja. E para pyetje që duhet të bëj është kjo. Gjuhën e Tarzanit a e dini? Ju. Ua. Atëherë duhet ta mësosh ti i pari këtë gjuhën, pastaj të komunikosh me atë. Jo, jo, hiç pa problem. Unë për me folë e mësoj. Veç një që s'ka pas telefon, kur që s'ka konë shkollë, kur që s'ka pas kontakt me moshkull, kur. Pse? Qa si pedunajmë. A po, Për a? me të bërë atë vetë qaja të bën. Në qitë Ja, kohë, valla, po foli s'un për pe qitë. gjej se Mirë, kërkon. dhe kjo pyetja tjetër që i shkon kësaj, ndodh që ta keni dhe ju shtëpinë në një fshat kështu se ajo është mësuar me atë jetë, juve mund ta bëni Krejt i atje? kam, veç të lutna, një sen po të tham që petalona dërzan Naimin. Po. Klasën e 4 me pas, të kryne vëllahi s'ta marrë ta kthej, merre me vete një herë. Me ma gjetë, edhe si ta bish të unë këtu, ka me t'ja qita betaren për para Naim. 36 shkruajnë e ku alfabeti, një shkruajnë me ma ditë ka me ta kthej. Ato e ki 100%. Nuk e di, vetëm një gjë që duhet, që po mendoj për momentin, është duhet të hap Google Maps-in edhe të shikoj ku ka, ku janë ato vendet malore që unë dhe vetë nuk i di ndoshta. Pi magori është të bire, ndesh dire me magor krejt, se ja bojmë venin edhe magorit. Rastësisht mu gjetë edhe kjo shami. Dhe e di çfarë mendova? Mendova të shkoj ta mashtroj ndoshta se ato atje nuk kanë parë gjëra të tilla dhe ndoshta vjen pa i marrë ato paret që shkojnë te serbi dhe shiten me pare. Mendoj që të vinë te shqiptari dhe më me pak mundësi, domethënë, po të jemi të paktën të bashkëjetojnë me shqiptar, të jetojnë me shqiptar, se jo me serb. Mund Edhe t'jetë punën e kjo? legenit kam e ta kallzu, po peruj. Për këtë e kisha bërë. Peruj për javën tjetër, kam harxhuar se kishte të jetën. Sinqerisht, unë këtë e kisha bërë. Nëse do ta ndihmoja mundësinë tënde, që ti të marrësh një nuse nga Malësia e Madhe, do të falenderoj aty për mundësinë që do heqësh një rast që mos shkoj në vendet ku nuk duhet të shkoj, dhe të jemi gjithmonë shqiptarët bashk. Do me thënë shqiptarët martohet me shqiptarë. Mëre, këre, me magar të bëj mallë me ma pru, veç mos me pos dështime mu. Pi marr lakmi për një herë, tak e ka gju grepin që 50 vjetë së shëkur mu. Ndoshta gomarin, as unë vetë nuk e kam parë dhe nuk më ka rënë, sepse unë kam jetuar në Tiranë në qendër. Ke po gomar kura? E, jo, Them që këne pimene, apo do të në ndrikë mirë. pak po më ngjan faktikisht, ke shumë të drejtë, Se unë prandaj dhe i s'kam kërkoj. vash shumë, që ke këj pare t'i lonë të kë, kryma qatë punë, sot një javë shimi apet këtu. Atëherë do të mundohem ta gjem një nuse ande nga A je për i Malësia. kafe, veç se jera me përshëndet Naimin, Sinqerisht unë kafe nuk pi, por në ballë të vendit unë do e prezantoj atë që do marrim nga ai vend dhe do ta sjellim te shqiptari se jo ta dërgojmë atë. Oke, ma bje javë këtu. Bol me tim kaj kafe, ne, veç jera me po, me të përshëndet, edhe timi, mirë. Prift Notën e fati. mirë. Amin, Atëherë ju inshallah. përshëndesim. Inshallah s'bava ki ma kafe. Përshëndesim. Jemi kthyer në spektaklin tuaj. Ecim tutje me një personazh tepër të veçantë. Një nga ata të rezistencës shumë vjeçare në edhe në arsim, edhe në shkencë, edhe në dije, edhe në rezistencën mbar popullore shqiptare këtu në Kosovë. Zonja Zotri, për ju, për ne, për të gjithë, profesor Xhevat Lahu.